Dhe kemi kaluar në një moment tjetër të bukur. A zonja zotri do të vijë në vazhdim A pa ku aty kolli, a? Styling, çka është kjo paraqitje, çka? E more Naim Abazi. Ha, kush ka përmirësu kështu? Kqyre, kqyre, qe. Nusja e reja? Nusja e re. Jo. A keni që kom shua tjetrën, a? Po, tash ku pe dim na të një dhetë. O, pasha zotin, e di që po me lakmi, do m'ja ka përcy bleros me gra. Ja! Pasha familjen po, merr një, merr një, se po bona rahat. Pak edhe stilin, veç lëshoj pak pantollat edhe? Jam be bo mi lshu pantollat, s'po të rrishin gratë. Ha? Jo, pasha zotin. E, i ke ngreh nalt. Po ngrej ma nalt, të provoj. Kjo mi ka ngrej ma nalt, që po? s'më rrik, jo, kam i çu edhe pak ma nalt. Të marrë tjetër, që s'më tjetra ma nalt. Kjo mi ke dhe aja, kam i hjek krejt, s'kam kush prej ma. Qyre be, qyre be në i farë farë me bukur kum gjetë. Pse ti a ke pru këtu me na ekspozu neve? Na, ma më të A ke marrë për vetja për neve, le ta dim se. Po shka të kam më refaj që se kemi ukur. A për shë kur të njeri me famë marën. Ma mirë famë të vogël, tik tik shkron e herë bjen, herë s'bjen. Vish deshta me ta tregu që çfarë çike kom gjetë. Dhe ta peshohim shumë mirë, valla A është mashallah? Jo të A i të ka veç me kaluar? Të shë një herë një mund ditë të nas fulin gratë. A jo, a? Edhe kur t'hin hin me Me kom djathtë. Kom djathtë. Zakonisht me kom djathtë. Kum pas kallzu një herë pas po foli. Ku i majnë kom të gratë? Në Prag, në Prag i qisin për për inatit kajshive. Pe çaj na tani kam me të kallzu diçka se s'po guzoj në si soj. Ku pe çon? Që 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 A veç na prunë me po, a? Veç me po, për thash ti vduna para teje. Po haj prapë e përshëndesim me shumë vllazën. Plena, plena. Hajt ka dole. Olej mu. Okej. Ja ko pas zinxhirin që Ducati, sha u Ducat be ka shumë. Rena? E që pa t'ja për qata potikun se pja merr seneta? O ju, po pasha zotin, shyqyr që je martu heret. Ha. Se me pas konë ku tem që tash ishe me qyqan pa martu vetë. Pse? Ma zor, sot do bo me gjetë, ma le t'i ble njeri dy banesa i ba pare sot, mi ble dy banesa në pjanë, sot me gjetë një femën të hajrit, qysh duhet. Ja, ja, po, Mira bo me gjetë femën të hajrit, që të rri, e, që është ka të kallzoj, që prit veç pa. U martuva, po të kallzoj që e lëshova këto. Po. Te gjishin mire nuk jem fort inteligjent, po... A, a pjo, ma në, me në emnat bile. Emnat po, po, në zemra po dhe mo na emo, sa po dashurona po mikin. Ha, mo. Këshore pak, një herë për herë të parë në jetën teme, kom, pun, e kom përdor inteligjencën. Se ti e di që Mirena këtë trollona jem. U martova me i gru, ma e bukur se kishë. Shumë e mire, Ti, kushtet i kem na, se budallisht punojmë bo shtellë, po. të kem pare boll, ja bona kushtet krejt. S'kish nevojë me punu kërkun. Çka lyp ke i bleta? Range Rover, Range Rover i kom blet. Që, e po platuri, tha, hajt ja blej. Krejt kushtet. Mas dy vjetë, zemër, tha, he, tha, tha, i kish qu pak hundë, ne, tha, s'po më rrihet, tha, te shpia. Thash, pse bre? Tha, po kam qef me dalë me punu dikona, Vish mes me nejt shpi. Thash, okej, be hajt, të ka bo monoton, thash, dil puno, s'kem pare, s'kem nevojë për pare, po dil puno. Ku po shkon, tha me dal me fshi me këto gratë. Po. S'kish ka shen stacion të nanë miren, në sabah si të bëhet me shtatë dhe ke gratë të dalë të fshi. Ani mirë, boll, që Hajt, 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 i boni do pare, një ditë pe shoh, erdha pi punë tu kru, tha, hej, zemër, tha, he, do me të thonë diçka, he, bre? Tha, mu ka bo marak me ble, tha, një krevet, ma të mirë, tha, se ky që i kim. Pse, bre? Tha, janë do kreveta, tha, të butë, të rahatshëm, më pak e tha janë shtrejt, veç me flajnë ta, tha ma të rahatshëm s'ka. Thash bleje, bre, ta bleje, tha jo, jo, unë e blej me pare të mia. Ha? Thash, okej, bleje, shkoj e blej ti krevetin, për i me korom në em, 1500 euro, veç të pusheshin e ishnat. Një sahat gjumë me bon tonë, sa me flajt gjithë natën. Ha. Po tani, si na meshtu që jem xheloza pak, tu Po pas kujtu, ka pështu ajo. Tu kujtu miri, njeri, ko vak me menu natën, ku pe din, thash, kjo ka mujti me dit që, që O, ka men, krevet ma ma të mirë se që kërë. Unë e typën e pas ta dit. Jo de. Njeri, më kështë e me s'ka flet, më ne kema në krevet ma të butë, e ka e tu se, pa e provu se din njeri. Ha. Ha. U bona vezvese, një dit, një dit, janë shova i strokën, të e rue, të e rue, të e rue, mujin e parë heqe, dytin heqe, në tretin muj, tap, e zunat krevetin e butë. Ha. E shko të në tratu mërë në e me një plak 70 vjeçar. Që? Po, që dhe dhe ajarone për po krevetin e butë, për i mena em. E po, a? I thash qyre shka pa të thamë. Me më pas tradhtu për bukuria, për dashni me gjetë një ma të tria, ma të bukur, thash ta kisha bu hallall. Po me se më ke tradhtu me plak, thash kur hallall s'ta bëj. E ko morë gruën edhe krevetin e të bashkët të baba i vetë. Po baba burri mirë së dush. Ha. Ja i çoj hund pak pse ma prunë krevetin, thash ta pruna se e ka ble vet dhe në të flan se e ka ma but. Po. O shtirë. Dytën, çike gjeta, punoj ke mini market, s'po të kallzoj na s'pi bëjmë reklamë, hese. Po. Edhe thash me marr, marova të në gratë, po më kjeshin si blerës. Po. A bon ka pak me bashkjetu, bre, ta provoj një hera. Okej, mirë, e më dojke shumë e bukur, na e me po vital. Mas një ove, Sa vitaliteti veç që të jeta? ta në ka Po, pak. E, mirë. Po më vjen, ty bën që kjo është e vërtet, ky ky kujta që perraj. Nga. Erdh kon pluqa, krejt zena im, na hallullën, Ha. që vita. Ha? Një që të, mas një dite një që të, një që të, dikur që lezën njeri, thash, Allah hili, shka bon që të sheja. Ja e kemi në kurën e hullë, na femna të jesin shejat e... Se me thash për na mesin neve, ja tha punoj në orë ke veni ngusht, Po. ja jap me kom, tha sa erë të hi. Ha. Ma mushi menen diqysh. Mas një jave po më vjen, hajde që të që viti, po që të brenajmë, që ka që të. Thash hej, thash që të pja jep që vitin të hinë orë, po që të, ka po të bohen zi, Po, po, hiti na qështu. blehi. U ditë ke brenajmë që është e pickune. Të dalë rikfer. Jo, tha, ka e him, tha në orë, kështu ku po kokëlla blak, tha him kështu, dim Po, t'ja dhe, jepme. që? Hajde, e përbita diqysh, që të. Për mas. Një ditë na em po më vjen, që vit knej, që vit knej. Ha. Hajde, thash ku. Thash për që knej që vita, je hin orë qështu. E pranuva. Për që knena, thash je hin qështu. Po thash që të bre që vit jetë shka bon, tha, na kanë ra dhe kese, tha, o më ra me hin kësi javë, tha kështu. Po me ndodh. E na em, qështu qështu e pranuva. Hajde të qysh. Edhe këto e pranuva qështu, po qështu s'mujta me pranu, më ka me ndodh. Ja, Allah, shtirë. Ta kesh të qysh, edhe hiqi. Ta shumë dashuruar që to, të shtirën të presin. Viç, nga shka po të tham. Këtu një herë nuk ishin kon fort budall që i kanë nal. Riborin e madh në gjeh. Po. Ka punë jam janë mazi se se di ky. Se ki baxhanokin, se po kesh mirë. Pasha zotën ata të budallëm që janë hiq. Njerëz më të meqëm s'ka. Po. 4 metra kanë zidin me tulla. Ha. Plus qesin gjoma nalt, Se më ka të diku. Moca në mujtë me himja po gratë, qenë kusha. Kështu ka qenë në 4 vetë, që kështu na kohë na. Na, pasë në këse na kohë po gardë që të ke baba. A gardhin gjithë qysh. Gardhi plus gardë tani të neqe. Edhe? Pojt nonën ja ka nonës tem. Muj me të bo be që kur dete në televizor s'e ka po nonën em. Jo. Jo. E loj me të pa që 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 sa të Jugosllavisë. Edhe, tash edhe kudrat e na, Ha. edhe të neqet, e gardhin na dillit i rake në 2 sahati me letën, asë të sheke. Gjithë se ke nona, se na se ke linë dilli herët, po, zritet herët, po linë dilli ma vonë. Po. Një herë, sa s'ti mjeki se kena qu gratë. Po. Ka pos me qu në komunë, ja kishin thirrë nonën, ku më ditë në një qaha, në një sene, s'ka Po. pos qare. U murë, mu nonën, dullëm në rafsh në Lipjan. Ha, ku ku tha o birë, tha këtë po lej ka dilli ma herët në Lipjan. Ha, vetë me vetë, oj nonë, ta ka pojt nonën baba me të neqe. E kështu shtu është një nga bogave. Nuk ka me ti mu dasheru që to patja që i të neqet në e mirë. Tang! Dhe ti bëjnë 5-6 mijë tani në shka ka dush, se për ndryshe. Rreth rreth, Për pa të neqen, mu ishim i nalë gratë, hajde qenë kufsha. A Kështu jo. ne nisëm. Përveç Naimit. A, edhe një sen po të thëmë. A? Për dashuri që po thojnë, dashuria e parë s'po harroj ke rrenesh. Ha. Pse? Unë i kum pas dashurinë të para, po i si moj Do men. të Dashuria para. vërtet. Do të para. Edhe e funit, e para funit, vish më që përqëlleshe. Ti e di që specin, fillim dhe janë dhe speca, i ha ne s'djeg heq, a, pa pizatesh ku ta ka shesh të farat, qyrat vatë shkujnë. Ha. Edhe ty, kur të ka zatet na imin do këtë ti qyrat që shti kanë shku. e kështu që, edhe do t'ja bo që të thënë. Ka ku të ditë specin e djegta? Specin djegë, do këtë që thojmë ra, kum ka shumë fara. A, a jero, a? Po, veç do të mja qitë të neqet, se për ndryshe, kalemi ki me po apet me naj tjetër të vjen. Aj, pra masi ku këroj, inshallah rrin to. Shimi, Ja, Ki nevojë për psikolog. Vallahi, Shko, shko, shko te njeri psikologu. ka nevojë psikologu për mu. Jo! Po, pasha.